Pavarësisht kufizimeve dhe vitit të vështirë për shkak të pandemisë, qytetarët shqiptar nuk kanë hequr dorë nga dëshira për t'u larguar nga vendi. Sipas të dhënave të zyrës evropiane të azilantëve, gjatë vitit që lan pas kanë aplikuar për azil rreth 6500 persona. Numri më i ulët raportohet në muajt mars dhe prill, që përkon me kohën kur vendi ishte në karantinë, për fluksi njohur rritje prej qershorit. Në raport bëhet e ditur se vetëm në muajin dhjetor kishte rreth 460 aplikime, nga të cilat 289 ishin për herë të parë. Një vit më parë, numri kërkesave të shqiptarëve për strehim në vendet e Bashkimit Evropian raportohej në më shumë se 20.000. Gjatë vitit 2020 janë refuzuar 8700 kërkesa nga shqiptarët, ndërkohë që vetëm 125 kanë marrë statusin e refugjatit. Një tjetër statistikë shqetësuese sipas zyrës evropiane të azilantëve ka të bëjë me më shumë se 58.000 aplikime të mbetura ende pa ushqyrtuar dhe ende pa një përgjigje nga vendet përkatëse të Bashkimit Evropian. Në raportet e fundit, Shqipëria renditej e dytë asaj përket aplikimeve për azil në raport me popullsinë, duke lënë pas vetëm Sirinë. 75% e shqiptarëve që kërkojnë azil në vendet e Bashkimit Evropian janë nën moshën 34 vjeç.